E, Irma, shpesoj mos të vendosesh në siklet me atë çfarë do të ndodhi tani. Ne do të vendosim katër këngë që janë të këngëtarëve të ndryshme, por që ne duam ti përshtasesh siç i këndon ti. Unë për shembull i pari, domethënë ja. Po, unë për shembull i pari do doja të filloja me Elvanë Gjatën, gjërat kanë ndryshuar. Si do e këndoje ti në versionin tënd këtë këngë? Do mund ta këndoje dot? Tashti un jam Irma, ajo është Elvana. Ajo këndon si Elvana dhe Nora këndon si Nora dhe Irma këndon si Irma. Çka ka lidhje? Okej, këtë dua dhe un. Dua të dëgjoj Irmën por me këngën e Elvanës. Po, se edhe Elvana e këndon këngën e Irmës, nuk e kam tapi un. Okej, un ty të kam tu, kështu që ty dua të bëj. Hajde. Gjëra kanë ndryshuar. Gjëra kanë ndryshuar. Dhe tani në dhomën time vetëm rastësisht më je kujtuar. Si u bëmë nga gjithçka rënjë asgjë, asnjëherë s'kemi besuar se do ishim zëvendësuar. Me sa duket gjëra kanë ndryshuar, ishte histori e bukur shumë. Bravo! Tani jam shumë kurioze se si do ta sillte Irma në versionin e saj. Këngën e dhurata dorës zemër. Ja, nuk e bën, e bën? Kush do këndoj frëngjisht? Atë frëngjisht. Jo, ti këndon vetëm dhuratën. Je fajtor që zemër ma ke ty, zemër ma ke ty, o zemër ma ke ty, zemër, o zemër, pse ti dash për qanë për dikën që të kalon, zemër, o zemër, pse ti dash për qanë për dikën që të kalon, harove ti, harove ti, harove ti, se qa kena pas në të dy. Luna ti kishtë shumë të mira se dhurat a dora, kjo është e si. Dhe tida ka originalitetin e vetë nga tjama. Erdi më mirë, Irma. E them dhe pjot bidje. Mirë. Unë kam kërkes Nora Estrefi, Ana. Wow, jetë Irma, Ana. Ana, o Ana, dashnin të me mos ma mërë, di që mund është po së ferë, o Ana. O, Ana, dashnin të me mos ma mërë, kështë do vazhdoj të shi? E di që mund është po së ferë. Edhe unë kam një zë mashkullor, ndër më të mirë që kemi ne aktualisht në tregun muzikor shqiptar, Flori Momajesin, Skena më u pa më. Pse nuk do shive me une? Do shive pa tjetër. Pse e mdullë me të mirë? Sëse duha ta di sa bën Irma. Skena me u pa më bashk, nuk kena me u pa më. Shpirti me di po plas, nuk kena me u pa më. Skena me u pa më bashk, jo skena me u pa më. Shpirti me di po plas, jo skena me u pa më. Bravo! A shi unë vlej, unë vinë në Tiranë? Po, atjetër, jo, vetëm vjenë dhe nuk ikët më nga Tiranë. Irma, të falenderojmë shumë, ti je gjithmonë në mirë se ardhën e Diell. Faleminderit. Ti, nga ne populli i thjeshtë, dhe shumë modest, je një ikon e muzikës shqiptare, je një divë muzikës shqiptare. Faleminderit.